Një nga ndjenjat më të rëndësishme që të ngarkojnë ty grua, por jo vetëm, dhe ju burrave, t'ju dham pesh pa ju pyetur, por kjo ka ndodhur që në krijesat e parë të gjinisë femërore dhe mashkullore, po erdhi koha që ne të lirojmë. Sot do t'ju jap një ushtrim dhe të kuptoni çdo të thotë ajo ndjenja e emocioni e mbi ngarkesës dhe si ndihet trupi dhe si mund ta lironi. Më ndiqni për më tepër. Ju dua shumë, ju përshëndes dhe ju uroj të jeni mirë. Emocioni i mbi ngarkesës është një ndjesi e të qenët i tërhequr ose i ngarkuar nga detyrat, përgjegjësitë ose situatat e jetës të përditshme. Kjo ndjenjë mund të shkaktohet nga një numër i madh faktorësh, duke përfshirë volumin e madh të punës, sfidat personale, marrëdhëniet konfliktuale apo ndonjëherë dhe situata stresuese në përgjithësi. Njerëzit që ndihen të mbi ngarkuar mund të përjetojnë ndjesi të tensionit, stresit, ankthit dhe ndonjëherë edhe ndjenjë e humbjes së kontrollit mbi situatën. Emocioni mbi ngarkesës mund të çojë në vështirësi në qëndrimin e fokusit, organizimit të kohës dhe përmbushjen e detyrave të ditës. Për të menaxhuar emocionin mbi ngarkesës, është e rëndësishme të identifikohen burimet e brendshme të stresit dhe të ndërpriten hapat për të adresuar ato. Çfarë të sjell ty në të mbi ngarkesë? Disa hapa efektive përfshin planifikimi i kohës, do të ndihmonte që të shikoni kush është prioriteti dhe të vendosni një plan të qartë për të përfunduar detyrat në një mënyrë të organizuar. 2. Marrëdhëniet e shëndetshme. Kërko mbështetje nga të tjerë dhe komuniko hapur për sfidat që përjetoni. Përqendrimi në vetvete. Kujdesi për veten tënde duke praktikuar ushtrimet e relaksimit, meditim ose aktivitete që ju japin kënaqësi dhe ju ndihmojnë për të ndryshuar energjinë. Përqendrimi në zgjidhje. Përqendrohuni në zgjidhjen e problemit për t'u adresuar sfidat konkrete dhe gjetur mënyra për t'i përballuar ato në mënyrë efektive. Pritja e ndihmës. Nëse ndiheni të mbi ngarkuar në mënyrë të vazhdueshme, mos keni frikë të kërkoni ndihmë nga një terapist dhe jam këtu për t'ju ndihmuar nëse jeni gati, me ushtrime të ndryshme, me terapi personale, terapi në grupe që së shpejti do fillojmë që organizojmë për 6 javë të jemi së bashku, për të ndërmarrë hapat të tillë që t'ju ndihmojmë për zvogëlimin e emocionit të mbi ngarkesës, emocioneve të tjera dhe të ndiheni të aftë për të përballuar sfidat e jetës dhe në një mënyrë më të qetë dhe të qëndrueshme jetën tuaj. Së shpejti në datën 14 janar, dita e mërkurë, filloj një program 6 javor për të gjithë ju që keni probleme dhe nuk i keni zgjedhur deri tani, akoma dhe ankthin, stresin dhe çfarëdo që ju shqetëson. Do jetë një program 6 javor për transformimin tuaj dhe për të bërë një terapi kuantike, një hap kuantik për të ndryshuar jetën
komplet, mbas 6 jave, më falni. Në qoftë se je interesuar, më shkruaj një mesazh privat tek numri 0030 699 321 46 37 në Viber, WhatsApp dhe në Telegram. Ju mirëpres. Më ndiqni për video të tjera dhe ju lutem shtypni zemrën, komentoni, më ndiqni në Facebook, në Instagram, në YouTube dhe do t'ju isha shumë mirënjohëse në qoftë se komentonit a ju pëlqejnë këto video të fundit që kanë filluar në 2026 dhe cila do ishte dëshira juaj që unë të bënja për ju, çfarë video deshet që ju ne të analizojmë. Ju dua shumë dhe ju përshëndes. Për më tepër informacione, shikoni këtu në video dhe në YouTube, në faqja e internetit tim, cilat janë metodat që mund të punojnë.